Dje është bërë prezantimi i prefektit të ri të qarkut të Beratit. Pas firmës e kryeministrit Rama, në garigen e prefektit do të ulet Harilla Dafo. Është prezantuar prefekti i ri i qytetit të Beratit, Harilla Dafa, i deleguar nga kryeministri Rama për prezantimin e prefektit ishte ministri i mjedisit dhe turizmit, Blendi Klosi, ndërsa të pranishëm në këtë ditë të prezantimit të prefektit të ri Dafa, ishin drejtorët e drejtorive të qarkut të Beratit. Në fjalën e prezantimit, ministri Klosi ndër të tjera vuri theksi në punën që duhet bërë në lidhje me problematikat që ka qarku i Beratit, si edhe theksoi bashkëpunimin dhe raakordimin midis njësive të prefekturës së Beratit. Në emër të kryeministrit Edi Rama kam ardhur këtu në zyrat e prefekturës për të bërë prezantimin e prefektit të ri të qarkut të Beratit, i cili me vendimin e Këshillit të Ministrave përcaktohet si drejtues administrativi më i lartë i qarkut tonë, duke filluar këtë detyrë mbas një detyre shumë suksesshme të realizuar nga kolegja jonë Alvona Zyliftare. Zoti Harilla, i cili vjen në këtë detyrë mbas një karriere shumë gjatë në forcat armatosore, vjen për të vendosur një moment të ri në mënyrën e funksionimit të institucionit prefektit, për të analizuar dhe për të raakorduar në mënyrë sa më të plotë dhe të suksesshme politikat ndërmjet institucioneve në varësi të institucioneve qendrore në qarkun e Beratit, por po ashtu për të pasur një raakordim dhe një bashkëpunim më të fort ndërmjet pushtetit qendror dhe pushtetit lokal. Pas reformës territoriale, krijimit të vetëm 5 bashkive, situata në qarkun e Beratit, si në gjithë Shqipërinë, ka problematikat e saj në kuadrë të funksionimit pushtetit lokal, në kuadrë të menaxhimit të problematikave të ish njësive edhe të raakordimit të saj me bashkitë qendrore. Prandaj edhe në këtë kuadrë, prefekti i ri do të ngarkohet me një sërë detyrash të cilat kanë të bëjnë me një gjë fare thelbësore në mënyrën e funksionimit, në atë të raakordimit të më mirë ndërmjet institucioneve qendrore dhe institucioneve lokale, në shërbim të qytetarëve. Ndërsa vetë prefekti i ri u zotua se do të përmbahet në saktësi të gjitha detyrave të lëna nga qeveria. Shpresoj që ashtu si ka punuar zonja prefekte, në bashkërim me të gjitha bashkitë, kryetarët e bashkive, si dhe strukturat e tjera, të vazhdojmë më tej këtë bashkëpunim me qëllim së pari të arrijmë, domethënë që të kemi një kontroll të plotë dhe të gjithanshëm të territorit, për gjithçka, së dyti të japim një hop të ri cilësor dhe në krye shërbimeve për komunitetin, së treti të forcojmë luftën kundër kriminalitetit duke ulur atë në minimum, së katërti, që është një nga detyrat kryesore, është krijimi, evidentimi i asjeteve të emergjencave civile, duke marë masa para praka për t'i parandaluar ato edhe për t'pasur sa më pak probleme në këtë drejtim. Këto ishin shkurtimisht sepse ministri, ashtu edhe sikur se kryeministri Zoti Edi Rama, i paraqiti një pjesë të mirë të atyre objektivave dhe tyra që do t'kenë prefektët e rinë në të ardhmen.